Përshëndetje nxënës së dashur, po vazhdojmë prap me mua mësuesen Albes me njësinë e radhës në lëndën e matematikës. Duke uruar që i keni kuptuar detyrat nga njësia e kaluar, me qenë se barazimet vetëse i dim, mund të vazhdojmë edhe për jo barazimet lidhur me shumëzimin dhe pjesimin. Këtë njësi për jo barazimet e gjeni në librin bazë, faqe 146. Atëherë, vazhdojmë prap me shembuj që i keni edhe ju në libër, në mënyrë që ta keni sa më të lehtë për t'i kuptuar dhe për t'i plotësuar kërkesat nga libri. Në detyrën e parë, thotë, rrethojmë dhe ngjyrosim numrat për të cilët jo barazimi është i saktë. Po e shihni, kemi tre jo barazime. Në rastin e parë, në rastin e dytë dhe në rastin e tretë. Dhe po e dim që janë jo barazime, për shkak se kemi shenjat më madhe ose më vogël, dhe nuk e kemi shenjen e barabartë. Në këtë rast, ju po e shihni që autori edhe ka rrethuar, po edhe ka ngjyrosur numrin 10, 20, 30 dhe 40. Apo a merr mendje se përse? Nëse e shohim kërkesën që po thotë rrethojmë dhe ngjyrosim numrat për të cilët jo barazimi është i saktë, atëherë mund të kuptojmë që autori kërkesën e parë e ka zgjidhur vetë, në mënyrë që ne ta kemi më të lehtë për të bërë kërkesën 2 dhe 3. Numri 10, pra, është zgjidhje e jo barazimit. Si e kuptojmë që numri 10 është zgjidhje e jo barazimit, zëvendësojmë në vend të x-it. Atëherë, 2 herë 10 në vend të x-it, më e vogël se 100. 2 herë 20 në vend të x-it, më e vogël se 100. Dhe 2 herë 50 në vend të x-it, më e vogël se 100. A i logaritim tash për të parë nëse jo barazimet janë të sakta apo janë të pasakta? Shikojmë. 2 herë 10, sa bëjnë? Bëjnë 20. Numri 20, a është më i vogël se 100? Po, dhe prandaj 10 që është zgjidhje e jo barazimit. Po nëse në vend të x-it kemi numri 20, 2 herë 20, sa bëjnë? Bëjnë 40. 40 që, a është më i vogël se numri 100? Po, është më i vogël se numri 100. Dhe për këtë arsye, numri 20 është zgjidhje e jo barazimit. Po 30, 2 herë 30, sa bëjnë? Bëjnë 60. Numri 60, a është më i vogël se numri 100? Po, është më i vogël. Dhe prandaj, edhe numri 30 është zgjidhje e jo barazimit. Numri 40, e provojmë. 2 herë 40 në vend të x-it, sa bëjnë? Bëjnë 80. Numri 80, a është më i vogël se numri 100? Është më i vogël se numri 100. Dhe për këtë arsye, edhe numri 40 është zgjidhje e jo barazimit. Mirë po, nëse marim numrin 50 e zëvendësojmë në vend të x-it, atëherë 2 herë 50 sa bëjnë? Bëjnë 100. Numri 100, a është më i vogël se numri 100? Nuk është pra më i vogël se numri 100, sepse numri 100 është i barabart me numri 100. Dhe për këtë arsye, numri 50 nuk është zgjidhje e jo barazimit, sepse nuk na ofron një zgjidhje të sakt. Njësoj edhe numri 60, 70, 80, 90 dhe 100. Në kërkesën e dytë dhe të tretë, ju do të vazhdoni njësoj për të parë se cilët numra na japin një zgjidhje të saktë të jo barazimit dhe ata i rrethoni dhe i ngjyrosni njësoj siç ka vepruar edhe autori në shembullin më lartë. Vazhdojmë në detyrën e tretë, për arsye se edhe detyrën e dytë në libër ju e keni të ngjashme me detyrën e parë. Pra keni për të gjetur numrat dhe për t'i rrethuar ata që ofrojnë zgjidhje të saktë të jo barazimit. Ndërsa në detyrën e dytë, thot,
rrethojmë dhe ngjyrosim numrat për të cilët jo barazimi është i sakt. E shihni, tash kemi diçka pakës më ndryshe. Atëherë, numrin 3 duhet ta shumëzojmë me një numër për të fituar një prodhim i cili duhet të jetë më i madh se numri 100, por duhet të jetë më i vogël se numri 300. Dhe ata numra që do t'i zëvendësojmë në vend të x-it i kemi këtu. Provojmë një shembull. Nëse në vend të x-it zëvendësojmë me numrin 4, që e keni ju numrin e parë këtu, atëherë kemi 100 më i vogël se 3 herë 4 dhe 3 herë 4 më i vogël se 300. Vazhdojmë në hapin tjetër. 100 më i vogël se 3 herë 4, 12, dhe 12 më i vogël se 300. Atëherë shohim. A është numri 12 më i madh se numri 100? Nuk është. Dhe për këtë arsye, me qenë se numri 12 nuk është më i madh se numri 100, numri 4 nuk na ofron një zgjidhje të saktë të jo barazimit, dhe ne nuk e rrethojmë e as nuk e ngjyrosim. Njësoj, ju vazhdoni e provoni edhe me numrin 6. 3 herë 6, 18. Numri 18, a është më i madh se numri 100? Nuk është më i madh se numri 100. Prandaj, as numri 6 nuk po na ofron në një zgjidhje të saktë të jo barazimit, dhe as nuk e rrumbullaksojmë e as nuk e ngjyrosim. Vazhdoni tutje edhe me numrin 10, 21 e të tjerë. Mirë po, e kam marrë edhe një shembull tjetër unë për të parë kur është zgjidhja e sakt e jo barazimit. Nëse në vend të ndryshores x vendosim numrin 40, atëherë kemi 100 më i vogël se 3 herë 40 dhe 3 herë 40 më i vogël se 300. Vazhdojmë tutje, 100 më i vogël se 3 herë 40 bëjnë 120 dhe 120 më i vogël se 300. Atëherë shohim, a është numri 100 më i madh se, në fakt, numri 120 më i madh se numri 100? Po pra, është numri 120 është më i madh se numri 100 e më i vogël se numri 300. Dhe për këtë arsye, numri 40 na ofron një zgjidhje të saktë të jo barazimit. Dhe numrin 40 edhe e rrethojmë, edhe e ngjyrosim. Pastaj, ngjajshëm, do të veproni edhe me shembullin në rastin e dytë dhe në rastin e tretë. Do të gjeni vetëm ata numra që ofrojnë zgjidhje të saktë të jo barazimit dhe do t'i rrethoni e do t'i ngjyrosni. Në shembullin e katërt, detyra thot: të zgjidhim jo barazimin dhe të rrumbullaksojmë numrat për të cilët jo barazimi është i saktë. Atëherë, në shembullin e katërt, autori na ka treguar një mënyrë se si t'i gjejmë më lehtë se cilët numra janë në zgjidhje të jo barazimit. Dhe kjo mënyrë është duke zgjidhur jo barazimin përmes hapave apo tre hapave, sikurse që kemi vepruar te barazimet. Nga kjo po e shohim se meqense x është më i vogël se numri 111, na jep të kuptojmë se zgjidhjet të jo barazimit janë të gjithë ata numra të cilët janë më të vogël se 111. Dhe cilët numra nga këta që po i shihni ju janë më të vogël se numri 111, është pra numri 4, është numri 8, numri 20, numri 40, numri 80, numri 100 dhe numri 110. Nëse këta numra i zëvendësojmë në vend të x-it, do të fitojmë zgjidhje të sakta të jo barazimit. Për shembull, 3 herë 4 më i vogël se 333. 3 herë 4, sa bëjnë?
bëjnë 12, atëherë 12-qi është më i vogël se numri 333. Ose marrim 40, zëvendësojmë në vend të x-it. 3 herë 40, sa bëjnë? Bëjnë 120. Prandaj, 120 është më i vogël se 333, dhe për këtë arsye edhe numri 40 është zgjidhje e jo barazimit. Do të thotë autori në shembullin e 4 vetëm na ka sqaruar një mënyrë më të lehtë për të arritur te zgjidhjet e jo barazimit. Dhe në fund, detyrën e 5 e plotësoni detyrë shtëpie. Nëse keni nevojë, ushtroni edhe në fletore. Shembullin e ngjashëm, siç ka vepruar autori, ju do të vazhdoni tutje edhe në rastin e 2, në rastin e 3 dhe në rastin e 4. Po e shihni, autori ka marrë në vend të x-it të gjitha rastet që ofrojnë zgjidhje të saktë jo barazimit. Nëse në vend të x-it zëvendësojmë me 10, atëherë kemi 6 herë 10, 60. Numri 60 a është më i vogël se 200? Po. Prandaj edhe 10-qi në vend të x-it është zgjidhje e jo barazimit. Njësoj kemi vazhduar edhe me numrin 20, nëse në vend të x-it vendosim 20, atëherë kemi 6 herë 20, 120. 120 a është më i vogël se 200? Po pra, është më i vogël se 200 dhe për këtë arsye edhe numri 20 është zgjidhje e jo barazimit. Dhe këtu në fundë i keni të shënuar x-i e barabart me 10, pasta x-i e barabart me 20 dhe x-i e barabart me 30, që do të thotë se këta numra në vend të x-it ofrojnë zgjidhje të sakta për jo barazimin që e kemi lartë në kulm. Njësoj ju vazhdoni edhe me raste tjera. Deri në orën ardhshme, miru pafshim.